Zonja dhe zotërinj, mirëmbrëma, i ftuar sonte në studion e emisionit Kapital është presidenti i Fondit Shqiptaro-Amerikan të zhvillimit, zoti Michael Granoff. Zoti Granoff, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në studion e emisionit Kapital. Është kënaqësi që takohemi së bashku pas 2 vjetësh. Le të ndiqim së bashku një portret tuaj dhe të Fondit dhe të Fondacionit Amerikan, një portret i shkurtër, le ta ndiqim së bashku. Michael Granoff është kryetari i Bordit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit, një korporate krijuar nga qeveria amerikane 19 vjet më parë për të nxitur sektorin e biznesit privat në Shqipëri. Në këtë detyrë zoti Granoff është emëruar nga presidenti Clinton në vitin 1995, viti i krijimit të fondit me një shumë prej $30 milion. Fondi Shqiptaro-Amerikan ka investuar në rreth 40 kompani shqiptare, duke i rritur ndjeshëm asetet fillestare të tyre. Ndër investimet më të njohura janë krijimi i Bankës Amerikane në Shqipëri, bashkë investimi në aeroportin Nën Tereza, në projektin e prodhimit të kartave dhe pasaportave biometrike dhe në një numër biznesesh në kooperim me kompani vendase të fuqishme. Në drejtimin e Michael Granoff, Fondi Shqiptaro-Amerikan menaxhon aktualisht një portofol me rreth $200 milion, duke u konsideruar një histori e suksesshme e biznesi jo vetëm në Shqipëri. Michael Granoff është themelues dhe drejtuesi i një fondi investimesh private në Shtetet e Bashkuara të Amerikës prej rreth $7 miliard. Përpara se të niste karrierën si sipërmarrës, ka shërbyer në Kongresin Amerikan, por kontributin e tij në Shqipëri është nderuar me medaljen e urdhrit Nën Tereza, së fundi edhe me titullin Qytetar nderi i Tiranës, që i u dorëzua nga kryebashkiaku Lulzim Basha. Zoti Granoff, çdo vit vini në Shqipëri dhe ju shohim zakonisht në ceremoni për urimi të veprave të ndryshme. Këtë vit keni qenë në Berat në përurimin e qendrës historike të qytetit të Beratit. Cili ishte kontributi i Fondacionit Amerikan në këtë sipërmarrje? The foundation has developed a concept Fondacioni called BIDS or Business zhvilluar një Improvement koncept i cili quhet zhvillimi i zonave të bizneseve. Pra bashkëpunim me partnerët, me bizneset lokale dhe me qeverisin lokale, dhe sidomos në qendrat ku ka një trashëgimi kulturore, ne ndërtojmë një marrëdhënie afatgjatë. Berati është një nga ato qendra të cilën ne nuk mund ta injoroni, dhe nga kjo perspektivë kemi filluar një përpjekje në të cilën kemi investuar disa $milion për të reintegruar bulevardin e Beratit. Qeveria u bashkua me ne për të rregulluar pjesë të tjera të qytetit, që kishte të bënte me Lulishtën dhe me rrugën anësore. Dhe së bashku kemi rigjallëruar të gjithë qendrën e Beratit. Isha këtë javë, keni të drejtë, me kryeministrin dhe bëm inaugurimin dhe ishte shumë emocionuese të shikoje mira qytetarë të cilët kishin mbushur sheshin. Dhe për ne përkthehet që shijojnë më shumë qytetin dhe mbi të gjitha krijohet më shumë mundësi zhvillimi ekonomik. Për shembull, dëgjova që vlera e aseteve imobiliare është rritur me mbi 30% vetëm për shkak të këtij investimi. Gjatë kësaj jave të vizitës suaj në Shqipëri keni qenë edhe në Krujë dhe kemi mësuar se përsëri fondacioni është i përfshirë në restaurimin e qendrës së Krujës, të pazarit të vjetër të Krujës. Ju më thatë diçka, cili është qëllimi i përgjithshëm i këtyre aktiviteteve të fondacionit? Është interesante si pyetje. Kruja është një shembull i një koncepti të ri i cili është përmirësimi i potencialit turistik. Pra nga një anë kemi një trashëgimi shumë të fortë kulturore. Ka mësuar që Kruja është qendra më e vizituar historike në Republikën e Shqipërisë me mbi 130.000 vizitorë dhe shpresoj shumë, pra qëllimi ynë është që ekspertiza dhe parat tona do ta ndihmojnë këtë qytet që të bëhen katalizator të një ndryshimi dhe për të rritur vizibilitetin ndaj turistëve dhe të sigurohemi që e mbrojmë dhe trashëgojmë më tutje këtë thesar të kulturës tuaj historike. Nëse arrim ta bëjmë këtë, unë besoj që fondacioni do të bëjë jo thjesht një kontribut për zhvillimin e vendit, por mbi të gjitha një zhvillim të qëndrueshëm, duke marrë në konsiderat situata në të cilat ndryshimi duhet jetë i qëndrueshëm dhe afatgjatë. Zoti Granoff, 2 vjet më parë, Fondi Shqiptaro-Amerikan
lançoi një iniciativë për të formuar, për të edukuar disa të rinj të zgjedhur shqiptar, student të mirë, për të trajnuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me qëllimin që të më pas të integroheshin në administratën e lartë të Shtetit shqiptar. A u arrit qëllimi i atij programi? Çfarë u bë me atë program? Ku janë ata të rinj që ju përzgjodhet 2 vjet më parë që të formoheshin kryesisht në Washington, në mos gaboj? So first, leadership is in short supply Së pari, udhëheqja ose elementët udhëheqjes janë me pakicë sot, jo në Shqipëri, por në të gjithë botën. Në Shtetet e Bashkuara ekziston një program i cili quhet Fellows të Shtëpisë së Bardhë, i filluar nën presidenti Lyndon Johnson shumë herë ago, 50 vite të shkuara. Ka qenë jashtëzakonisht i suksesshëm sepse ka zhvilluar elemente potencial të udhëheqjes. Dhe ne besuam shumë që edhe në Shqipëri ky model mund të funksiononte dhe kështu filluam. Në mënyrë që të ishim të suksesshëm na duheshin 2 gjëra që të ndodhte. Duhet të ishim në gjendje që të rekrutonim njerëz shumë të talentuar, që të përmbushnin kriteret, njerëz të cilët kishin pasionin dhe cilësitë për të punuar në nivelet e larta të qeverisjes, dhe e dyta, duhet të kishim një nivel të tillë pranimi nga nivelet e larta të qeverisjes shqiptare, qofshin ato qendrore apo lokale, sepse mos harrojmë, flasim për njerëz të cilët do të vinin nga jashtë fushës politike dhe do të arrinin në paradhomën e vendimarrësve shqiptar për të dhënë kontributin e tyre. Dhe nuk ishim të sigurt nëse si koncept do të funksiononte në Shqipëri apo jo. Keni shumë të drejtë në pyetjen tuaj. Sot ne praktikisht mbyllëm vitin e parë dhe pa diskutim që parashikimet tona janë tejkaluar sepse të dy faktorët që u përmenda janë përmbushur. Klasa e pjesëmarrësve kanë pasur një aktivitet të mrekullueshëm, një kontribut të mrekullueshëm në zyrat ku kanë qenë. Qeveria dëgjojmë që është shumë e kënaqur dhe sot filluam klasën e dytë. Ka pasur mbi 30% më shumë aplikime dhe ka filluar një garë pozitive, do thoya, brenda ministrave të qeverisë, të cilët i kërkojnë këta element brenda kabineteve të tyre. Dhe ajo çka duam të bëjmë në vitet që vijnë, ta vazhdojmë si program dhe të krijojmë pra një grup udhëheqësish të rinj shqiptar, të cilët të luajnë rolin e tyre për të kontribuar në zhvillimin e vendit tuaj. Pra do të ketë të rinj të tjerë që do të kenë shans të ndjekin në rrugën e këtij brezi të parë, që mund të formohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mund të aspirojnë që të marrin poste të larta, apo? Qëllimi ynë absolutisht është që çdo vit ne do duam të kemi mundësinë që të marrim në punë njerëz të tillë. Kemi pasur parasysh që për 5 vitet e para ta mbështesim. Zoti Granoff, me sa di, Fondi Shqiptaro-Amerikan është duke menduar që në bashkëpunim me qeverinë shqiptare të fusë në kurrikulat e shkollës shqiptare, duke filluar nga vitet e para të edukimit, ndoshta nga shkolla fillore, njohuritë dhe konceptet bazë për mënyrën se si të bësh biznes. A është e vërtet dhe përse është fjala? Çfarë është kjo ide? Obviously now Albanian fëmijët shqiptar do të rriten në një ambient i cili është gjithmonë më shumë i ndërthurur dhe i ndërvepruar, qoftë nga pikpamja globale, qoftë nga pikpamja ekonomike, ndryshe nga gjyshërit dhe prindërit e tyre. Që këta fëmijë jenë të suksesshëm, këta duhet të kenë njohuri, këta duhet të kenë aftësi, që ata të mundet të plotësojnë aspiratat, dëshirat e tyre për familjen dhe për vendin. Që ta bëjnë këtë, një nga gjërat që ne kemi mësuar në arsim është që sa më herët ta fillosh këtë lloj arsimimi, më të fortë bën kur rritja. Pra ne kemi një program i cili quhet Junior Achievement, arritje rinore. Nuk është shpika jon, është model i provuar suksesshëm në Shtetet e Bashkuara dhe në gjithë Europën perëndimore. Ne kemi filluar ta zbatojmë vitin që shkoi në Shqipëri dhe është një nga ato programe në të cilat ne na është dashur fort bashkëpunimi me qeverinë qendrore, me Ministrinë e Arsimit dhe marrëdhënia është e mrekullueshme me ministren dhe me ministrinë. Dhe diskutimi tani është që ta fusim këtë lëndë si pjesë të kurrikulës dhe të funksioneve që në klasat e herta. Ne shpresojmë që në vitet që vijnë do të kemi mundësi të zgjerojmë bazën e nxënësve që e marrin këtë njohuri, në mënyrë që t'i pajissim ata me njohuri për të përballuar ekonominë të ardhmes. Zoti Granoff, Fondi Shqiptaro-Amerikan ka nisur dihet tashmë, ka nisur punën në Shqipëri në vitin 1995 me një fond $30 milion të caktuar atëherë nga qeveria e presidentit Clinton.
Dhe sot jemi në shifrën e një portofoli për rreth $200 milion, apo më shumë. Pra një histori suksesi, si thuhet. Pra, fondi, këto para amerikane në Shqipëri si thua që janë 7 fishuar. A mund t'ju bëj një pyetje, sa keni shpenzuar në Shqipëri nga këto para të fituara, se keni bërë biznes apo jo? Well, you're right, we began with $30 million Është absolutisht e vërtet. Kemi marrë $30 milion nga qeveria amerikane dhe detyra që morëm ishte që të krijonim një fond, ta pajisnim atë me njerëz këtu në Shqipëri dhe të bënim investime në mënyrë që të ndihmonim zhvillimin e sektorit privat në Shqipëri. Dhe në këto 19 vjet ne kemi investuar në mbi 40 kompani shqiptare, sepse kemi qenë në gjendje të riciklojmë investimet tona në mbi $110 milion. Po, keni të drejtë, $30 milion sot është të kthyer në mbi $200 milion në asete. Dhe duhet të them që kontributi total në GDP në Shqipërisë është mbi $2 miliard nga të gjitha investimet që ne kemi bërë. Pra, është shumë e vërtet që kontributi ynë është një përmase që pak veta kanë arritur ta realizojnë në këtë vend. Por më shumë se kaq, ne kemi ndikuar në përgatitjen e drejtuesve të rinj të sipërmarrësve shqiptar. Ne jemi bërë si një inkubator i njohurive të reja të sipërmarrjes në Shqipëri. Ka dhe një specifik tjetër me aq sa kam ndjekur historinë e zhvillimit të fondit, e cila, siç e tham, quhet një histori suksesi. Deri vonë, këto para të taksapaguesve amerikan, për ky portofol për $200 milion, është menaxhuar në Tiranë nga qytetar amerikan. Sot aktualisht fondi dhe fondacioni drejtohen nga kuadro shqiptar, nga njerëz shqiptar dhe jo amerikan. Si shpjegohet kjo? Well, it's a very interesting fact and it është një fakt interesant sepse tregon diçka për programin ton. Tregon për strategjinë ton dhe për Shqipërinë. Kur filluam, nuk kishte, duhet të themi, shumë drejtues në Shqipëri, kështu që na duhej të sillnim qytetar amerikan për të i kualifikuar këta njerëz për ta drejtuar fondin dhe fondacionin. Dhe një nga qëllimet tona ka qenë që të zhvillonim këto kapacitete apo brezin e rinj të udhëheqësve shqiptar. Dhe duket që ka funksionuar sepse sot njerëzit tanë kanë arritur në atë pikë që ata e meritojnë të drejtojnë fondin apo dhe fondacionin. Dhe kush tjetër më mirë dhe më të motivuar do të ishin se sa qytetarët shqiptar. Kështu që unë do ta quaj që një nga sukseset e fondit dhe të fondacionit që mua më bën në mënyrë të veçantë krenar, nuk është paraja që kemi investuar, por zhvillimi i këtyre cilësive të qytetarëve, të drejtuesve tanë, dhe kjo flet shumë mirë për këta njerëz, kjo flet edhe për ne, por mbi të gjitha kjo flet edhe për Shqipërinë që di të zhvilloj kapacitete të tilla në këto nivele. Zoti Granoff, le të flasim pak edhe për politikë, jo vetëm për ekonomi dhe për biznes. Një vit më parë në Shqipëri ju e dini fort mirë që pati zgjedhje politike dhe ndodhi rotacioni i pushtetit. Ai kaloi nga krahu i djathtë i politikës në krahun e majt. Sipas mendimit tuaj, a ka ndikuar dhe si, nëse po, ky fakt në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Well, first I should tell you that I'm not a political expert. Shikon, duhet t'ju them që unë nuk jam eksperti politik që të vinë në Shqipëri dhe të bëjnë një analizë të tillë. Unë besoj që marrëdhëniet midis dy vendeve, Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë, janë një vazhdimsi konstante dhe nuk lidhet me ndryshimin e qeverive. Unë besoj fort që kjo marrëdhënie është e fortë, është strategjike. Me qeverinë e kaluar ishte e fortë, me këtë qeveri është po aq e fortë. Unë besoj që njerëzit në Shtetet e Bashkuara dhe në Shqipëri kanë gjetur atë mesataren e tyre dhe vlerësojnë shumë. Ata ndajnë vlera të përbashkëta dhe nuk e lidhin këtë me personalitetet individuale të njërit apo tjetrit. Zoti Granoff, në një intervistë kemi zhvilluar së bashku 2 vjet më parë, më kujtohet se më keni thënë që jam plotësisht i bindur që do të kemi një lidhje po kaq të rëndësishme dhe po kaq eficiente me cilin do kryeministër që do të vi nesër. A i qëndroni kësaj bindje sot? Si është bashkëpunimi aktual mes fondit, mes jush personalisht dhe kryeministrit, krahasuar me atë të mëparshme?
Absolutisht po. Në një farë mënyrë po ta mendosh, nuk është detyrë e lehtë për ne, sepse na duhet të punojmë me çdo qeveri në mënyrë që të ndihmojmë më shumë banorët, njerëzit e Shqipërisë që të arrijnë aspiratat e tyre. Kemi qenë me fat, do thoja unë, që çdo qeveri shqiptare e ka përqafuar dhe e ka pranuar këtë qasje tonën. Nëse më pyesni, dhe unë do të tërhiqem një hap mbrapsht ta shikoj se çfarë ka arritur të krijojë fondi në mënyrë më të suksesshme se sa fondet e tjera, ka shumë arsye, por një ndër to është padyshim që ciladdo qeveri që ka qenë në detyrë na ka mbështetur tej mase për ato çka kemi dashur të bëjmë. Ndihmon fakti që unë vi bashkë me bordin për 19 vjet rresht dhe nuk është se vinë njerëz në qeveri të cilët nuk i njohim fare, pra kryeministin e radhës unë e kam njohur që kur ka qenë kryetari i Bashkisë Tiranës dhe ne kemi pasur një marrëdhënie intensive dhe kemi folur me të dhe ai ka qenë një nga mbështetësit më të fortë tanët. Pra në momentin që ai mori detyrën e rëndësishme si kryeministër, për ne nuk ishte çudi se që mbështetja e tij do të vazhdonte, sepse përveç një marrëdhënie të shëndosh personale, ka dhe një marrëdhënie institucionale, të cilën fondi dhe fondacioni e ka zhvilluar me qeverinë shqiptare e vazhdim i gjithë asaj eksperience të viteve të shkuara. Zoti Granoff më thatë që nuk jeni ekspert i politikës, por duke qenë se e ndiqni nga afër Shqipërinë dhe politikën e saj, do t'u bëj një pyetje tjetër politike. 2 vjet më parë, opozita e asaj kohe ankohej se qeveria po i uzurponte të gjitha pushtetet. Sot jemi 2 vjet më pas dhe opozita e re artikulon të njëjtën kritikë për qeverinë e re. Ju si mendoni, çfarë ndodh kur dëgjoni të njëjtën akuzë nga krah të ndryshme të politikës në Shqipëri? Si një qytetar amerikan që e shef Shqipërinë nga një, le themi, perspektivë amerikane, mund t'ju them që besoj që do të ishte mirë për Shqipërinë nëse klasa politike shqiptare do të shifte më shumë për gjërat që i bashkon se sa për gjërat që i ndajnë. Kjo ideja se cilido që vjen në qeveri ka gjithë të drejtat dhe ai që është në opozit nuk merr pjesë në jetën aktive politike, nuk është shumë e shëndetshme për demokracinë. Pa ditur detaje të shumta për atë çka ndodh në jetën politike këtu, unë besoj që pjesëmarrja në demokraci është modeli më i mirë. Dhe njerëzit që janë në pozicionet e udhëheqjes kanë detyrën të ekzekutojnë këto përgjegjësi. Atëherë kalojmë te bota e biznesit, zoti Granoff. Ju e dini mjaft mirë që aktualisht ka një krizë në bankën e Shqipërisë. Së pari duhet t'ju pyes, si mendoni ju se ndikon kjo krizë në klimën e përgjithshme të biznesit dhe të ekonomisë shqiptare? I think this is a serious matter. Besoj që kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Dhe arsyeja pse është e rëndësishme është sepse banka juaj e Shqipërisë luan një rol shumë të rëndësishëm për stabilitetin makroekonomik dhe financiar të Shqipërisë. Pra nuk ka vetëm një funksion të brendshëm, por edhe një funksion të jashtëm. Pra i duhet të menaxhojë gjithashtu dhe marrëdhëniet me Fondin Monetar Ndërkombëtar, me Bankën Botërore dhe me vende të tjera. Pra ky rol i Bankës së Shqipërisë është shumë i rëndësishëm. Dhe unë besoj që është një çështje shumë serioze dhe duhet trajtuar në mënyrë të tillë. Unë jam përfshirë me Bankën Shqiptare kur një nga investimet tona të para ishte Banka Amerikane e Shqipërisë dhe atëherë sistemi regulator ishte në hapat e tij të parë dhe ne në fakt në një farë mënyrë kemi punuar me Bankën e Shqipërisë në atë kohë për të përmirësuar sistemin regulator për të lejuar një stabilitet më të madh bankar në vitet që vijuan. Pra është një institucion të cilin e njoft pak më mirë do të thoja se sa të tjerët. Për sa i përket se çfarë ka ndodhur në të shkuarën, nuk i di të gjithë detajet, nuk jam një ekspert ligjor, më duhet ta them këtë, por është e rëndësishme që kur flasim për njerëz në nivele kaq të larta të qeverisjes, na duhet të bëjmë të sigurt që këta njerëz
mendoj unë, janë të pafajshëm derisa të provojnë të tillë, sesa përkundrejt të paragjykojnë si të fajshëm derisa nuk janë provuar të tillë. Për sa i përket të ardhmes, unë besoj që stabiliteti i bankës dhe i ekonomisë duhet të sigurohen. Kështu që sugjerimi im në këtë pikë të rëndësishme tuaj është që në vend që të fokusohemi tek individët, gjëja e parë që duhet të fokusoheni është se cilat janë kriteret që bëjnë një guvernator të mirë për Bankën Qendrore të Shqipërisë. Dhe ka disa kritere që janë të matshme dhe bien njerëzit mund të bien dakord. Një që duhet të njohë anën teknike se si funksionon një bankë. Dy, duhet të jetë i zoti që të menaxhojë një institucion të këtij niveli dhe stafin e tij. 3, duhet dikush që të jetë zoti të menaxhojë marrëdhënie kaq të komplikuara me institucione ndërkombëtare. E katërta do thoja është që ditë të menaxhojë marrëdhënien me qeverisë në mënyrë që të ruajë pavarësinë e bankës, por nga ana tjetër të jetë bashkëpunues mjaftueshëm me qeverinë për politikat makroekonomike. Dhe mos harrojmë, duhet të ruajë edhe pavarësinë e institucionit kaq të rëndësishëm si banka. E fundit duhet të ketë një kriter i cili duhet të ketë një njohuri të tillë mekanike ekonomike, se ku do ta çojë vendin në vitet që vijnë. Se mos harrojmë është institucioni që përcakton politikat fiskale të vendit tuaj. Pra unë shpresoj shumë që presidenti me autoritetin e vet dhe kryeministri me fuqinë e vet legjislative për ta konfirmuar apo aprovuar, duhet të bien bashkërisht dakord për të gjetur një person i cili duhet të jetë një kandidat që plotson këto 5 kritere në mendimin tim gjithmonë dhe të sjellë ato që të plotësoj besimin e njerëzve të organizmeve ndërkombëtar dhe ju të jeni si thua të rehatuar në drejtimin e institucionit kaq të rëndësishëm sa banka. Për arsye të punës dhe pozicionit tuaj ju keni bashkëpunuar me zotin Fullani, ish guvernatorin e Bankës së Shqipërisë. Çfarë menduat kur dëgjuat për historinë e vjedhjes së bankës dhe për atë personalisht? Keni të drejtë, e kam njohur zotin Fullani për një kohë të gjatë. E kam njohur në kapacitetin e vet profesional dhe në eksperiencën time i ka kryer ato detyra në mënyrë profesionale. E dyta do të thoja që nuk i di detajet se çfarë ka ndodhur me bankën dhe me përgjegjësitë e tij në, kështu që do ta shmangja përgjigjen e mëtejshme sepse nuk kam. Tani të mos harrojmë dhe diçka tjetër që detyrat tona janë ato që janë, natyrisht në një element njerëzor më erdhi keq kur mësova për atë çka i ndodhi, sepse në fundit ai është një qenie njerëzore dhe unë i tillë. Ju përmendët disa karakteristika që sipas mendimit tuaj duhet të ketë ai që do të jetë guvernatori i ardhshëm i Bankës së Shqipërisë. Aktualisht në vend ka diskutime nëse ai duhet të jetë shqiptar apo i huaj. Sipas mendimit tuaj, do të kishte ndonjë problem, do të ishte ndonjë gjë veçantë nëse guvernatori nuk do të ishte shtetas shqiptar? Perceptimi im është që duhet plotësohen kriteret, edhe një herë ju a theksoj. Duhet të jetë dikush i cili të jetë i kualifikuar në mënyrë të përshtatshme për të plotësuar. Dhe nëse do të ishte shqiptar, sepse do jetonte këtu, do njifte gjuhën, njeh vendin, është pjesë e këtij vendi, do të ishte mirë. Por nëse do të ishte pamundur për ta gjetur një individ të tillë, a do ta përjashtoja teorikisht dhe kategorikisht një kandidaturë tjetër jo shqiptare? Jo, nuk do ta bëja. Unë besoj edhe një herë që ju duhet të ndërtoni kritere në bazë të cilave duhet të vlerësoni kandidatët. Në qoftë se gjeni njerëz që i plotësojnë këto kritere, dhe kjo është thellësisht qasja ime personale për këtë çështje kaq të rëndësishme tuaj. Zoti Granoff, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, në rastin tuaj Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe përmes punës së fondit dhe të fondacionit, janë investuar prej më shumë se 2 dekadash tashmë që Ballkani Perëndimor, Shqipëria, vendet e zonës të integrohen në familjen europiane, të demokratizohen. Mirpo, vjen çështja që një ndeshje futbolli si ajo që u zhvillua në Beograd tregoi se ndoshta janë vënë në pikpyetje shumë nga këto përpjekje më shumë se 2 dekada për ta demokratizuar, për ta europianizuar këtë zonë, Ballkani Perëndimor. Ju si mendoni?
You know, often we get lost in the noise of the moment. Humbasim në zhurmën që krijohet. Ajo që nuk më pëlqeu, pra një gjë e tmerrshme që ndodhi mbrëm, është që u krijua shumë zhurmë. Por nëse tërheq tërhiqesh një hap prapa, nuk e di, nuk e njoh Serbinë dhe nuk mund të flas, por nëse flas për Shqipërinë, do të thoja që zhvillimi ekonomik dhe politik në 19 vitet e fundit të Shqipërisë dhe marrëdhënia e saj në mënyrë të veçantë me Shtetet e Bashkuara dhe për këtë di pak më shumë se sa marrëdhëniet e Shqipërisë me Europën, do të thoja që ju keni bërë një progres të jashtëzakonshëm në të gjithë frontet. Dhe ka shumë ende për të bërë, pa diskutim që ka shumë, por, për shembull, jeni bërë një aleat i rëndësishëm i Uni, jo vetëm ekonomik, por jeni aleat i rëndësishëm në NATO, bashkëpunoni me Shtetet e Bashkuara në mënyrë strategjike, që nga më e fundit me ISIS, me atë që ka ndodhur në lindjen e mesme. Kështu që marrëdhënia në fakt ka më shumë dimensione se sa njerëzit mund të dinë apo mendojnë. Statusi kandidat në Bashkimin Evropian, jam i sigurt që nuk ju erdhi domethënë si një konsiderim i lehtë, por ju desh një rrugë gjatë që ta fitoni. Nuk ishte një dhuratë, por e fituat. Dhe përsëri kjo tregon që Shqipëria është duke zhvilluar për të arritur në atë pikë që ju plotësoni kriteret që ju duhen. Dëgjova për ndeshjen e mbrëmshme, ishte një ngjarje e tmerrshme do të thoja unë, sepse i tërhoqi njerëzit nga ajo çka është e rëndësishme që është panorama për të zhvilluar më së miri vendin tuaj ekonomikisht dhe politikisht. Zoti Granoff, ju jeni presidenti i Fondit dhe i Fondacionit Amerikan në Shqipëri. Fondacioni këtë vit mbushi 5 vjet, kurse Fondi vitin tjetër do të mbush 20 vjet. Kam mësuar se kur Fondi mbushi 10 vjet, ju sollët në Shqipëri një mesazh personal të ish presidentit Clinton për qeverinë dhe për popullin shqiptar. Ndoshta është herët, por mund t'ju pyes çfarë do të sillni për 20 vjetorin e Fondit në Shqipëri. Well, I hope to bring a surprise or two. Shpresoj të jem në gjendje të sjell një surprizë të këndshme. Është në fakt është e pabesueshme të mendosh që për 20 vjetësh jemi ende këtu. As më ka shkuar mendja kur në vitin e parë dhe në vitin e dytë që do të arrinim atë pikë. Ka ndodhur kaq shumë në këtë kohë. Po, është e vërtet, vitin tjetër ne festojmë 20 vjetorin e Fondit dhe pa diskutim së bashku me ju, me njerëzit e këtij vendi, do të festojmë dhe unë dua shumë që njerëzit vazhdojnë të njohin dhe të shikojnë atë çka ne kemi arritur të bëjmë në gjithë këto vite dhe le ta festojmë së bashku. Zoti Michael Granoff, unë ju falenderoj që ishit sonte në studio me mua, në studion e emisionit Kapital. Shpresoj të takohemi së shpejti ndoshta në 20 vjetorin e Fondit. I look forward to it, Aleksander. Thank you. Shpresoj ta bëjmë këtë. Ju falenderoj shumë, Aleksander. Për sonte përfundojmë këtu, takohemi së bashku të premten e ardhshme. Unë ju uroj natën e mirë.